за тоа да отсутствува, меѓутоа не е тоа што ми овој кога не ме разбира со сова, се сабо е потонула на нем дели на шпеј, да преси со куганде. Сече дене мандатори по кој министер за тие Албин Курти и Још Дрейтува куганде да преси со куганде да обиди со сова. Мене како кес под парачикен е чевери сашме, тоа е обиди со сова. А и е како куар долго трешкур, да ураним во вир, че ќе се он тамбоат. Глеве ја кресис, вендал се ней, проќе да респектуват кио док, да кио ур. Кошто че не са повендал съм, че глеве ја е арчне, а по се он са пленоре, по тримин е чеверист републики со соба с тамбоат на трешкур на ураним во вир. Zdravím se, měl jsem být na rase, lidi se vědět vendou si je věce ikonu, mláte lékáři, že má rvíše, mě lidé demokrati, kde to konsovo, co to odpráčuji, už proto, že je ještě důkou diskutovat. Na to rež by se výmet po váš dojn, no kohem, že má rvíše, pro komentore, por unijem šum optimist, že má rvíše to zbyt, ve čas košnu, kdo se můžu tam dojt, po mimin je čeverý skuty, celé nači šum jen duke je prítuč, že to odpráčuji, dhe për cilën kanë votuar ata me gjosh të turë gjatë zhjeve të fundi parlamentare të bajtën në Kosovë. Dhe që u cilësuan si shumë të reguta, demokratike, me standarde shumë të larta, saj përket mbarvojtjes atë ditë. Patëm vënesa në ditët pastaj saj përket proceseve të menagjuar nga Kosovëzëja, por saj përket vullnetit shprejo të qytetarëve dhe optimit shumë të shpejt të përqindjes se rezultatit zgjedhorit të shkuan shumë shpejt dhe shumë mirë. Për andaj, e tëra që duhet të bëjmë ne, është që ta implementoj zërin e qytetarëve që ndodhi me gjasht e tur, e këtë zë ishte zë për ndryshime, zë për një qeveri të arshëm të Republikës Kosovës dhe për Albin Kurtin, kryeministër të arshëm të Republikës Kosovës. Unë nuk mendoj që në Kosovë është koha e dërheqeve, unë mendoj që është koha e emrimeve. Në ndryko njësa, Levizia vetë vendosja ka pas dhe akortim? Sto facendo oggi? Cioè? Cioè, proprio non c'è sotto. Ah, un delizioso automato, no? Come non vuole? Ah, come dai l'antarità.